Kryetari i vetë vendosjes Albin Kurti nuk ka shkuar sot e presidenti Hashim Thaçi për të dekretuar si mandatar për formimin e qeverisë arshme. Deputeti e zjedhur e lëvizjes e vetë vendosje Albulena Agjiu ka thënë se jo më vonë se 15 dit, kandidati i kësaj partije duhet të paraqisë për bërjen e qeverisë para kuvendit. Ajo në një postim në Facebook shkruan se këto dit janë shans ideal për të marrë vendimin historik në përputhje me vullnetin e qytetarve. Sot dorëzuam membrin e mandatarit. Mandatari ynë do tjetë ai që ka marrë mbështetjen më të madhe nga qytetarët e Republikës sonë më 6 tetor, Albin Kurti. Për të jetësuar vullnetin e qytetarëve të shprehur më 6 tetor, ne kemi bërë shumë kompromise. Është radha që LDK-ja të tregoj se e do vërtet ndryshimin, shkruan Hagjiu. Lidhja Demokratike e Kosovës ka bërë të ditur se nesër do të mbajmë mbledhjen e saj të kryesisë. Ky vendim vjen pas zhvillimeve të fundit politike në vend, pas mandatimit të Albin Kurtit për kryeministër të Kosovës nga zyra e presidentit të Kosovës Hashim Thaçi. Mbledhje kryesisë së LDK-s pritet të mbahet në ora 14 në selinë qendrore të Degës në Prishtinë.